Ana Kauri është një ndër vajzat më të rëndësishme të momentit, e cila ka marrë vëmendjen e publikut gjatë kohës kur ishte pjesë e programit të dashurisë. Shumë sensuale si gjithmonë, Ana Kauri doli në takime me shumë gadient, por që arriti të dilte e vetme nga programi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pas daljes nga emisioni, Ana ju nështrua disa operacioneve plastike për të dukur mirë me pamjen e saj. E ftuar në emisione të ndryshme televizive, Ana ka qenë shumë e rezervuar për jetën e saj private, madje ka treguar se është në një lidhje, por që emrin nuk ka dashur ta bëj publike. E pyetur se cili nga personat e famshëm ka flirtuar me Ana Kaurin, ajo është përgjigjur, por ka thënë: "Nuk dua që ti prish imazhin personit i cili më ka ngacmuar."